Edi Rama ka shpërdoruar detyrën në lejimin e krizës humanitare në kufirin e Kakavijës, ku tragjikisht humbi jetën dhe një fëmijë. Kryeministri i vendit, i cili është njëkohësisht dhe ministri i jashtëm fuqiplot i Republikës së Shqipërisë, u informua në datën 5 gusht zyrtarisht për vendimet e marra nga pala greke për të menaxhuar pandeminë me shtetasit që hynë në Greqi. 11 ditë më parë, Edi Rama e dinte se çfarë do të ndodhte, por vazhdoi pushimet pa vënë ujë në zjarr për mira shqiptar që psuan dhe e pësuan prej neglizhencës së tij kriminale. Dokumenti i bërë publik nga presidenti i Republikës nxjerr në dritë neglizhencën dhe papërgjegjshmërinë e kryeministrit dhe ministrit të jashtëm Edi Rama. Ai nuk bëri asgjë. Shkoi me pushime luksoze dhe i la shqiptarët të dyndën në pikën kufitare pa asnjë palajmërim, pa asnjë mas për të parandaluar atë katastrofë humanitare. Dokumenti i datës 5 gusht tregon se Edi Rama është përgjegjës i drejtë për drejtë për atë që ndodhi në kufi tan me shtetin fqinj. Ai është përgjegjës për vuajtjet dhe humbjet që pësuan shqiptarët në pritje për të kaluar kufirin. Tradhtia e tij ndaj shqiptarëve vazhdon edhe sot, kur gënjen duke i shitur fotot e 4 viteve më parë në kufirin bullgaro-grek si bllokim të kufirit sot, i cili ka zgjatur vetëm pak orë dhe pa arsye të ngjashme me Shqipërinë. Shkrimi i gazetës greke, Kathimerini, që paraqitet në foton e Edi Ramës sot, i përket datës 2 shkurt 2016. Megjithatë, asnjë foto nga asnjë kufi tjetër i Evropës nuk justifikon dot dështimin e Edi Ramës dhe braktisjen e shqiptarëve. Edi Rama e dinte që në 5 gusht strëngimin e masave në kufirin me Greqinë, ja dokumenti i cili e provon këtë, dhjeni, por nuk gjeti kohë gjatë pushimeve luksoze në rezidencat qeveritare që të bëjë qoftë edhe një postim në Facebook-un e tij për të informuar shqiptarët. Ky është përdorimi pas të detyre që solli si pasojë humbjen e një jete të pafajshme. Prokuroria e posaçme është thirrur sërish në provë për treguar se nuk është një strukturë në shërbim qeverisë dhe se ka guximin të provojë si një organizëm i pavarur në shërbim të interesit publik. Faleminderit.